në Maqedoninë e Veriut, kryetari i kuvendit Alat Xhaferi ka pranuar propozimin për ndryshimin e kushtetutës. Propozimi është bërë nga qeveria e Maqedonisë së Veriut, por për më shumë detaje do të lidhemi me gazetaren tonë atje Ferikan Ilazi. Ferikan, të përshëndes. Çfarë ka ndodhur nëse mund na bësh një përmbledhje dhe si pritet që të rrjedhin gjërat në vazhdimsi? Po atër pavarësisht se nuk ka një konsensus politik në Maqedoninë e Veriut për të votuar ndryshimet kushtetuese, pra në mënyrë kështu taksative edhe VMRO dhe PMN-ja ende qëndron në atë vendimin e marrë para prakisht se nuk do t'i mbështes ndryshimet kushtetuese, pavarësisht pushteti ka vendosur që tekstin e ligjit ta çojë përpara për ndryshimet kushtetuese dhe tani së shpejti do të vijojnë edhe procedurat birokratike brenda parlamentit në mënyrë që këto ndryshime apo propozime për ndryshim të kushtetutës të vendosen para deputetëve. Por për shkak të procedurave të gjata dhe që duhet i arrim deri në fund të vitit apo në fund të nëntorit, kur edhe pritet që të përmbyllet edhe procesi i screeningut, kur edhe jemi të detyruar që t'i kemi përmbyllur ndryshimet kushtetuese, fillimisht është caktuar një seancë në të cilën deputetët do duhet të deklarohen për nevojën për ndryshimin e kushtetutës. Kjo është procedura e parë që do duhet të votojnë. Mbahet pas një muaj, rreth një muaj. Po, në fakt votimi do vinë në një fazë të dytë. Prandaj edhe them që janë procedura më të gjata për shkak se për ndryshimin e kushtetutës edhe ka më shumë filtra dhe më shumë nevojë fillimisht edhe për ligjet e tjera shkon më shpejt, mirë, po kur është fjala edhe për shkak të numrit më të madh të deputetëve që kërkohet që ta mbështesin, pra fillimisht pas afro një muaji do shkoj në votim për atë për nevojën, nëse votohet nevoja për ndryshimet kushtetuese, pastaj e gjithë procedura do të dyfishohet apo do të vijon procedura e njëjtë. Fillimisht do shkojnë në një komision am, në të cilin do kalojnë disa ditë shqyrtim dhe më pas do kalojnë në seancë plenare në të cilin po ashtu do ketë diskutim për disa ditë dhe në fund do të vijet në votim propozimi për ndryshimin e kushtetutës. Pra, na presin disa muaj punë brenda parlamentit nëse fillimisht votohet nevoja. Pra, por nëse nuk votohet nevoja për ndryshimin e kushtetutës, atëherë gjithë procedura bie poshtë dhe do duhet të kërkohen mekanizma të tjerë. Mirë, po këtë moment të paktën pushteti ka thënë që do vendoset dhe do shihet në mënyrë të qartë se kush prej deputetëve është për një Maqedoni pro-evropiane dhe kush nuk dëshiron që ta shoh atë në Bashkimin Evropian, pra në momentin kur do të votohet nevoja për ndryshimet kushtetuese. Por është edhe një moment tjetër shumë kyç këtu, sepse shumica parlamentare është paksuar edhe për 3 deputet për shkak të përçarjeve që ndodhen brenda partisë më të madhe shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe paska zyrtarisht u shkëputën nga kjo parti 2 deputet dhe një tjetër i pavarur që përkrahte politikat e Bodrisë. Që do të thotë do të ketë një front të ri opozitar Ferikan? Po. Ndërkohë sa i takon sipas të gjasave do ketë një front të ri opozitar shqiptar. Ndërkohë sa i takon këtyre ndryshimeve kushtetuese ose le të themi procedurave që duket se po përshpejtohen, a ka dhënë efekt presioni apo kërkesat e fundit që kanë ardhur nga Bashkimi Evropian, siç ishte edhe vizita që patën në Shkup 3 përfaqësues të Gjermanisë, të Francës dhe Polonisë në Mosgaboj apo jo? Po, ka patur një ofanziv të rreptë diplomatike, ka pasur vazhdimisht thuaj se s'ka ngel as një javë pa ndonjë vizitë, ndonjë zyrtari të lartë të Bashkimit Evropian, diplomat amerikan që të gjithë kanë dërguar mesazhe që të bëhen sa më shpejt ndryshimet kushtetuese në mënyrë që të mos lejohet influenca ruse apo e palëve të tjera që nuk dëshirojnë që ta shohin Maqedoninë e Veriut të shkojë drejt Bashkimit Evropian. Dhe për këtë çkaq edhe intensiteti ka bërë që të jetë në fokus për ndryshimin e kushtetutës, jetë në fokus të më shumë shteteve të rëndësishme, mirëpo që të gjitha, edhe pse kanë biseduar me VMRO dhe PMN, nuk është se në opinion kanë shfaqur se kanë patur ose jo rezultat në lobimin për t'i bindur ata që t'i votojnë ndryshimet. Pra për afro një muaj do ta shohim edhe qëndrimin e VMRO dhe PMN, sepse ka edhe pretendime nga pushteti se individ të caktuar apo deputet të caktuar të VMRO dhe PMN tashmë nuk po i binden partisë apo thjesht idesë liderit të tyre Kristian Miskoski që të mos i votojnë ndryshimet kushtetuese, duke kërkuar që rrugtimi i Maqedonisë së Veriut drejt Bashkimit Evropian të zhbllokohet me votën e tyre, kështu që mbetet të shihet gjatë votimit të nevojës për ndryshimet kushtetuese nëse është e vërtet që ka individ brenda VMRO dhe PMN-së të cilet nuk janë të dëgjueshëm ndaj liderit të tyre dhe se do votojnë ndryshimet kushtetuese,
ose edhe nëse kam patur efekt gjithë këto lobime që kanë bërë diplomatët e huaj për disa muaj me radhë dhe tashmë pas marveshjes që e bëm me Bulgarinë, pra do jetë një verë intensive, një verë nxehtë politike, ngjashëm sikurse edhe vitet e tjera në Maqedoninë e Veriut, sepse kemi pasur shumë vendime të rëndësishme gjatë periudhës së fundit dhe besoj se edhe kjo verë do jetë e ngjashme sikurse ato kur edhe u bën ndryshimi i emrit edhe u bë edhe marveshja me Bulgarinë, me Greqinë dhe besoj se do arrijë ndonjë konsenzus vetëm se forma nuk dije se në çfarë mënyre do jetë. Ndërkohë sa i takon zgjedhjeve të ardhshme amerikan me këtë front të ri opozitar që duket se po krijohet, do të ndryshojë diçka? Po, në fakt, ka shumë mundësi që të ndryshoj, sepse ky front i ri opozitar faktikisht mund të kërcnoj edhe vetë qeverin, sepse mund të votoj edhe emocion mosbesimi, edhe pse nuk ka patur një ide të tillë të proklamuar deri në këtë moment nga partitë opozitare, të pak të njo shqiptare, por në politika asgjë nuk përjashtohet në moment të fundit, dhe duke marë parasysh edhe kërkesën e VMRO dhe PMNE-s, por edhe disa partive të tjera shqiptare që të bëhen zgjedhje të parakoshme, mund të ndodhë edhe kjo të jetë si opsion. Mirë po, do jetë e qartë edhe pas disa ditve kur të formohet edhe zyrtarisht një levizje e re që do buroj nga BDI-a, pra nga këto persona që ishin të pak që janë larguar nga BDI-a, që tani BDI-a, në krye me Zoti Izet Mexhitin, po, i cili do formoj një parti të re dhe do shofim se sa persona apo sa deputet do t'i kyqin kësaj levizje, sepse bëhet fjalë për më shumë se 3 deputet. Po, pra mund të ketë levizje të tjera nga radhët e BDI-s, por BDI-a. Jo vetëm. Po, në fakt, lëvizja e re që pritet të bëhet gjatë ditëve në vazhdim, pretendon se do ketë edhe më shumë deputet të tjerë që do të shkëputen nga shumica parlamentare, pra nga radhët e BDI-s, mirë po kjo pritet të shihet, sidomos gjatë momentit të votimit, sigurisht, mirë po në parim nuk është se partitë shqiptare kanë kundështuar ndryshimet kushtetuse, votimin për të vazhduar rrugtimin drejt bashkimit evropian, por vetëm momentin e vetëm të dilemës e kanë patur nëse në të do futet edhe heqja 20%-shit apo përkufizimi të gjuhës shqipe si gjuha e 20%-shit të popullatës. Pra, mund të jetë ndoshta kjo vetëm pengesa e vetme që mund ta vendosin si kusht ndonjëra prej partive shqiptare, por deri në këtë moment të paktën në mënyrë deklarative nuk është nuk ka kushtet vendosur. Nuk do të mbështesin ndryshimet kushtetuese kur të vinë rendite. E qartë. Mirë, Ferikan, falenderoj shumë për gjitha informacionet që përcolle.